Mbrëmada dhe përshëndetje të gjithëve të nderuar shikues, mirëserdhët në edicionin qendror të lajmeve të orës 19:00 këtu në ekranin e Channel One. Do të ndiqni si çdo mbrëmje disa prej zhvillimeve kryesore të ditës së sotme. Mirëmbrëma të gjithëve, zonja e zotrinë, ne ju përshëndesim e ju ftojmë të na ndiqni në edicionin qendror të lajmeve. Një vrasje katër fish ndodhi në orët e para të mëngjesit të ditës së sotme në kryeqytet dhe dy persona të tjerë mbetën të plagosur. Ngjarja ndodhi në orët e para të mëngjesit pikërisht në një lokal nate pranë Fakultetit Gjuve të Huaja. Ndërkohë, një nga pistat më të mundshme të hetimit është prishja e pazarit të drogës. Policia tashmë ka arrestuar dhe tre autorët e dyshuar për këtë vrasje, ndërkohë që njëri prej tyre është djali i deputetës së Partisë Socialiste Luiza Gjuvani. Katër të vdekur dhe dy të plagosur është bilanci tragjik i një konflikti me armë stërimve. Ngjarja ka ndodhur në orët e para të mëngjesit në një lokal nate pranë Fakultetit të Gjuve të Huaja. Fillimisht, përplasja ka nisur brenda në ambientet e lokalit për të vijuar më pas i jashtë. Nga veprimet e shpejta të policisë është bërë mundur kapja në kohë reale e autorëve të dyshuar të kësaj ngjarje, të cilët janë shtetasit Konstantin Gjuvani, 25 vjeç, djali i deputetes Luiza Gjuvani, Erald Sida, 24 vjeç, Sida Albano Balcaj, 19 vjeç, ndërsa janë shoqëruar në polici shtetas të tjerë të cilët ishin të pranishëm. Viktima e parë ka qenë Edison Jaho, 36 vjeç, lindur në Ersek dhe banues në Tiranë. Jaho ka punuar më parë si snajperist në forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Viktima tjetër është Enea Xhaj, 38 vjeç, lindur në Berat dhe banues në Tiranë. Enea ishte babai një djali, ndërsa kohë më parë ka qenë emigrant ku dhe kishte punuar si kuzhinier. Viktima tjetër është Arbër Demiraj, 19 vjeç, lindur dhe banues në Tiranë. Arbri, i cili mendohet se është vrarë aksidentalisht, ishte dhe shok me autorët e krimit. Kjo foto që Channel One disponon tregon autorin e krimit Albano Balcaj dhe viktimën Arbër Demiraj teksa darkojnë bashkë. Viktima e katërt është Paolo Azolo, 60 vjeç, me shtetësi dhe kombësi italiane. Ndërkohë, nga kjo ngjarje kanë mbetur të plagosur edhe dy persona, të cilët janë shoqëruar menjëherë në spitalin e traumës në kryeqytet. Sipas policisë, autori i parë i dyshuar, shtetasi Erald Sina, është kapur në afërsitë të vendit të ngjarjes, ndërsa autori i dytë po lëviste në drejtim të godinës së Fakultetit Ekonomik. Menjëherë u bë rrethim i godinës dhe kapja e autorit. Ndërkohë që autori i tretë i dyshuar, Konstantin Gjuvani, është kapur rreth 70 metra larg vendit të ngjarjes, teksa po tentonte të largohej me pistolet në dorë. Në momentin e arrestimit ai bëri dhe rezistencë ndaj policisë. Pas kapjes edhe ndalimit autorëve, është bërë shoqërimi i tyre në ambientet e drejtorisë së policisë së qarkut Tiranë. Gjithashtu morën masa për shoqërimin e 9 personave të pranishëm në vendin e ngjarjes. Nga këshyria e vendit të ngjarjes, janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale 2 armë zjarri të llojit pistolet, 6 gëzhoja fishekësh, si dhe 2 automjete Mercedes-Benz, njëra prej të cilave me targ TR0250N. Nga burime jo zyrtare bëhet me dije se 3 nga viktimat janë vrarë me plumb në kokë, ndërsa shtetasi italian ka një plumb në zemër. Edison Jaho, Enea Xhaj, u gjetën pranë portës hyrëse të lokalit, ndërkohë që përballë këtij lokali është gjetur i vdekur brenda makinës shtetasi Arbër Demiraj. Mendohet se autorët e krimit kanë tentuar për ta çuar në spital shokun e tyre. Fillimisht nga policia u dyshua se ngjarja ka ndodhur për shkaqe banale, ndërkohë që një nga pistat e hetimit dhe më e mundshmja për momentin është prishja e një pazari droge. Familjarët kanë shkuar rreth mesditës për të tërhequr trupat e 4 viktimave. Në një konferencë të përbashkët përshtyp vetëm pak minuta më parë kryeministri i vendit Edi Rama, por edhe deputetja e Partisë Socialiste Luiza Gjuvani, kjo e fundi paraqiti Kuvendit të Shqipërisë dhe dorëheqjen e saj si deputete e Kuvendit të Shqipërisë, ndërkohë kryeministri Rama bëri thirrje që drejtësia të shkojë në vend. E kuptoj se sot gjëja më e lehtë dhe më e thjeshtë është të fajsosh prindrit për familjen e Konstantinit. Edhe pse nuk bëhet fjalë për një fëmijë, por për një burr, 26 vjeç. Edhe unë edhe Gjergji përfaqësojmë një familje që nuk ka asnjë lidhje me krimin. Të dy njerëz lidhur me artin dhe kulturën, të përkushtuar ndaj profesionit, prindër që si çdo prind dëshiron më të mirën për fëmijën e vet, por me sa duket pas kemi qenë të pafat në këtë drejtim. Ngjarja ndodhur sot në të gdhirë është tragjike. Por ajo ngjarje nuk ka asnjë lidhje me familjen e Konstantinit. Nuk ka lidhje as me prindrit e tij, as me mandatin që unë nëna e tij ushtroj. Janë 4 familje që sot vajtojnë humbjen e njerëzve më të shtrenjtë. 4 familje që sot kërkojnë drejtësi. Dhe drejtësia duhet të bëjë drejtësi. Drejtësia duhet të trajtojë të gjithë të barabartë përpara ligjit.
Kush është prind më kupton. Kush është nën më kupton edhe më mirë. Kostandini është djali im dhe pavarësisht të gjithave, ai do të mbetet djali im. E pikrisht pse një nën duhet të gjendet në krah të fëmijës edhe në momente tragjike si kjo, me bindjen se drejtësia duhet veproj me rrethësi ndaj çdo kujt që shkel ligjin edhe kur bëhet fjalë për fëmijën tënd, për të hequr çdo lloj alibije, çdo kujt që mund të shkojë në përmend se ligji nuk zbatohet njësoj për të gjithë, në pamundësi për të vazhduar të shërbej dhe t'i dedikojmë zonës që më ka zgjedhur, duke i kërkuar ndjesë, i kam paraqitur sot kryeministrit vendit dhe kryetarit të partisë socialiste, dorëheqjen time si deputete e rrethit të Saranës. Mos i ndodhët asnjë prindi kjo që më ka ndodhur mua, e mos i ndodhët askujt ajo tragedi që ka ndodhur sot në të Gdhirë. Jam nëna e Kostandinit dhe ai do të jetë gjithmonë biri im. Nuk mund ta mohoj sepse është gjaku im. Po tërhiqem në thellësinë e dhimbjes me peshë të parehabilitueshme. Drejtësia, le të bëj drejtësi. Luiza, i përket jetës krijuese të një çifti artistësh, cilët kanë bërë histori për kinematografinë dhe teatrin shqiptar. E sot janë dy prindër tragjikisht fatkeq që tani më duhet të jetojnë jetën e tyre familjare si një film të stërmundimshëm deri në fund jetës. Në një apartament vjetër dhe modest artistësh kanë jetuar gjithnjë me të ardhurat dhe punës ndershme dhe pak fitimprurëse të krijuesit, me një vajzë të mrekullueshme dhe të shkëlqyer në mësime dhe një djalë me shumë gjas do ta ketë shumë gjatë rrugën e kthimit për në shtëpi. Miqësia ime me Luizën dhe me Gjergj Juvanin i ka rrënjët larg në vite, kur ishim student në Akademinë e Arteve. Suksetet e tyre në krimtari më kanë bërë të ndjehem krenar që jam miku i tyre dhe i tillë do të jem deri në fund. Nuk do të isha dashur kurrë që të ndodhte kjo gjë. Dhe asë që të ndodhesha sot për balë dhimbjes tyre prindërore. Por sot, jo vetëm unë, po të gjithë ne, që besojmë tek etika e politikës, tek e vërteta se politika nuk është vetëm skena e jetës ullët, po është dhe hapësira e pazëvendësueshme e qëllimeve të mira, ku së bashku mund ta bëjmë më të mirë vendin dhe jetën tonë, jemi krenar, jemi miq Luiza Juvanit. Sepse Luiza dëshmoj sot se të merresh me politikë, por qëllimet mira nuk është hiç njësoj si të luash teatr. Më njëherë pas vrasjes së katër fisht ka reaguar edhe Partia Demokratike, ka qenë pikërisht deputeti i kësaj force politike Gent Strazimiri. Ai ka akuzuar kryeministrin Rama se ka krijuar të gjitha lehtësirat për autorin, djalin e deputetes Luiza Juvani, që të lëvizë lirshëm me armë në brez, madje edhe të krijojë një band kriminale dhe ta ushtrojë aktivitetin me shantazhe, gjobvënie dhe vrasje në mes të Tiranës. Situata kriminale në vend po arrin nivele alarmante si kur më parë. Masakra tragjike me 4 të vrarë ndodhur sot në orët e para të ditës në një nga rrugët më të ruajtura të Tiranës, më shumë se sa autorët ka përgjegjës drejtuesit e lartë policisë së shtetit, ministrin e brendshëm dhe kryeministrin e vendit. Sepse kryeministri dhe banda e tij kanë krijuar të gjitha lehtësitë për autorin, djalin e deputetit Juvani, që të lëvizë lirshëm me armë në brez, madje të krijojë edhe një bandë kriminale dhe ta ushtrojë aktivitetin e tij me shantazhe, gjobvënie dhe vrasje në mes Tiranës. Këto qytetar që jeton me djersë dhe respekton ligjin është njëri fatkeq. Të dëruar motra dhe vëllezër, koha është tani. Të mbajmë shtetin nga sulmi i krimit përpara se të kthehemi zyrtarisht në vitin 89. Lidhur me vrasjen e katër fish të ndodhur mëngjesin e sotëm në kryeqytet ka reaguar dhe shefi i opozitës shqiptare Lulzim Basha, i cili ka shfrytzuar një takim me besimtarët Bektashian, nga ku i ka kërkuar drejtësisë të vendosë gjithçka në rregull. Nga selia e shenjtë e Bektashinve, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha përcolli urimin për të gjithë besimtarët e komunitetit Bektashin në ditën e Ashures. Po, duhet ta nis me një urim nga zemra për gjithë besimtarët Bektashi në këtë ditë të shenjtë, ditën e Ashures. Të uroj gëzuar, sjellë sa më shumë
dritë e mbarësi atyre dhe gjithë shqiptarve. Dhe gjithë besimtarve të Zotit. Ndërkohë kreu i demokratëve dënoi indirekt edhe ngjarjen e rëndë ku mbetën të vrarë 4 persona. Në një ditë me bilanc tragjik për kryeqytetin si sot, nuk është e lehtë të projektosh këtë urim shpresë. Është akoma më e vështirë të rrëmosh në shkaqet e vërteta të fatkeqësisë apo fatkeqësive me cilat përballen shqiptarët çdo ditë. Një shoqëri e drejtë ku ligji është i barabart për gjithë dhe të gjithë jemi barabart para ligjit, vjen mbi gjitha si vullnet. Mëngjesin e së martës, kryeqyteti u trondit nga të shtonat e armëve ku mbetën të vrarë 4 persona, ndërsa dy të tjerë u plagosën. Në këtë ngjarje të rëndë, si autor krimi ishte i përfshirë edhe djali i deputetes socialiste Luiza Giovanni. Do të mbetemi sërish me zhvillimet nga kronika, por në një çështje krejtësisht tjetër. Gjykata e Elbasanit ka dhënë masën e sigurisë me burg edhe për dy gardianët, Gëzim Beluli dhe Bilbil Ymerin, dy prej bashkëpunëtorëve në tentativën për arratisje nga burgu i sigurisë së lartë në Peqin. Ndërkohë janë bërë publike edhe skemat e bashkëpunimit të tyre me personat e dënuar. Gjykata Elbasanit ka lënë në fuqi masën e sigurisë arrest me burg ndaj punonjësve të burgut të Peqinit Gëzim Beluli dhe Bilbil Ymerin. Ka qenë gjykatë si seancës gjyqësore Arben Vrionja që ka pranuar kërkesën e organit hetimor për arrest me burg ndaj punonjësve të burgut të Peqinit të përfshirë në planin arratisjes së 4 të dënuarve, vëllezërve Admir dhe Gen Stafili, Fran Marashi dhe Gëzim Guri. Ndërkohë, procesi për vlerësimin e masës së sigurisë vijon me dyert të mbyllura, ndërsa do të dalin para gjykatës edhe gardiani Avni Bica, Fatmir Alia, Abedin Hitaj, përgjegjës të sektorit të sigurisë së burgut të Peqinit dhe Petrit Marnoj me detyrë përgjegjës i sektorit ligjor në këtë institucion, të cilët akuzohen nga togat e zeza për shpërdorim detyre. Masa e sigurisë do të jepet edhe për 33 vjeçarin Jetmir Guzi, i cili dyshohet të jetë personi kryesor që ndihmonte nga jashtë dënuarit për të vënë në zbatim planin e tyre të arratisjes. Guzi u zbulua mbrëmjen e 1 nëntorit pas përgjimit të telefonatave të dënuarve Admir dhe Gen Stafili, Fran Marashi dhe Gëzim Guri, si dhe vëzhgimit të lëvizjeve të tyre muajin e fundit nga prokuroria Elbasanit. Seanca e sotme për dhënien e masës së sigurisë ndaj të pandehurve kryesohet nga gjyqtari Arben Vrioni dhe prokurori Kreshnik Ajazi. Do të ndryshojmë krejtësisht temën e zhvillimeve tona në kuadër të programit rilindje e qyteteve, kryeministri i vendit Edi Rama inspektoi nga afër edhe punimet të cilat po zhvillohen në skajin më të largët të vendit në Vermosh. Kryeministri Edi Rama inspektoi nga afër ecurinë e projekteve në malësinë e Kelmendit. Rama premtoi kthimin e kësaj zone në një destinacion kryesor për turistët. Fillimisht kreu i ekzekutivit vizitoi leqet e Hotit, aty ku është ndërtuar një ndër balkonet panoramike më të bukura të zonës. Bëjmë rrugën, do ta lidhim bashkë me Plavën e Megucin këtë segment komplet. Pastaj do vazhdojmë të mbështesim gjithë zonën këtu, banorët, për zhvillimin e turizmit. Më pas, kryeministri udhëtoi drejt Amarës, ku inspektoi sheshin kryesor të komunës, një objekt i cili ka përfunduar, por ndërkohë kryeministri kërkoi që të shtohen fondet dhe projekti të shkojë më tej. Është një projekt shumë i madh dhe kompleks, projekti që kemi për gjithë zonën e Alpeve. Rruga do të shkojë dhe do të lidhet e tëra bashkë me komunitetin e shqiptarëve të Plavës dhe të Gucisë. Në projektin e integruar të Alpeve përfshihet Marizi, përfshihet edhe Kosova, dhe ne do të mbështetemi shumë fort ke njerëzit e zonës. Rruga që lidh Tamarën dhe Vermoshin pritet të përfundojë vitin e ardhshëm, do të përgjysmoj distancën kohore nga 3 orë në 1 orë 30 minuta. Shefi i qeverisë vizitoi edhe Vermoshin, nga ku siguroi mbështetjet e qeverisë për zhvillimin e turizmit malor familjar. Prefektura e Kuksit ka premtuar se nuk do të ketë më bllokim të aksit Kukës-Krum me përfundimin e rekonstruksionit të tij që do t'ju shërbejë jo vetëm banorëve të Hasit, Tropojës, por edhe atyre të Gjakovës dhe Pejës. Rreshtjet e dëborës nuk do të bllokojnë më aksin rrugor Kukës-Krum. Lajmi është konfirmuar nga prefekti i qarkut të Kukësit, Safe Gjici, i cili ka deklaruar se brenda 10 ditëve 53.000 banorë të këtij rrethi nuk do të vuajnë më bllokimin e tyre. Gjici tha se rruga e rikonstruktuar është sipas standardeve europiane. Ka ritme të shpejta. Ajo që më kënaq është sepse edhe standardet janë standarde europiane, standarde shumë të mira, qoftë në cilësinë e asfaltit, por edhe në aspektin e shumë faktorëve të tjerë.
Dhe besoj që është një gjë shumë e mirë sa i përket zhvillimit Hugos Haas, por njëkohësisht edhe lëvizjeve që do bëhet dhe trepoje, sepse rruga ditë tashmë që gjithë trepoje bi nga Prizreni për të ardhur në Shqipëri. Rekonstruksioni i jep fundërvajtjes së banorëve për të udhëtuar drejt Kukësit apo rajoneve pranë tij, duke ju shkurtuar më shumë se 120 km rrugë. Aksi rrugor Kukës-Krum do t'ju shërbejë edhe banorëve të Hasit, Tropojës edhe atyre të Gjakovës, Pejës edhe disa qyteteve të tjera të Kosovës. Mbetemi sërish në zhvillimet e aktualitetit, kryetari i kuvendit të Shqipërisë Ilir Meta në një takim me përfaqësues të vendeve të rajonit ka kërkuar rritjen e bashkëpunimit për të përfituar sa më shumë investime në vend. Ndërkohë Meta ka shprehur keqardhjen që ndeshja e futbollit e zhvilluar pak kohë më parë në Beograd mes ekipit të kombëtar serb dhe atij shqiptar u shfrytëzua më shumë se nga politika. Bashkëpunimi rajonal për forcimin ekonomik mbetet sfida kryesore e Ballkanit. Është ky qëndrimi i kryetarit të kuvendit Ilir Meta, i cili mori pjesë në konferencën rajonale Integrimi Rajonal i Ballkanit Perëndimor, një shtys për rritje ekonomike dhe stabilitetin. Numri 1 i parlamentit theksoi se debatet për të kaluarën do të zgjeronin konfliktet etnike. Pra kemi nevojë për këtë mirëkuptim dhe këtë solidaritet. Në mënyrë që ne të përfitojmë maksimumin për vendet tona për qytetarët. Sepse po të vazhdojmë të meremi me historitë së kaluarës, do të tregojmë që jemi të paaftë për të mësuar nga që ka ndodhur 100 vjet më parë, nga që ka ndodhur 15 vjet më parë, apo dhe nga to emocione që është përthyen para disa javësh në një ndeshje futbolli, ku politika u përzihet dhe më shumë se lojtarët. Gjatë fjalës së tij Meta u ndal tek integrimi i Ballkanit në Bashkimin Evropian, duke nënvizuar domosdoshmërinë e bashkëpunimit të mes vendeve. Historia e Ballkanit, tha kreu i kuvendit, ka prodhuar konflikte, ndaj ka ardhur koha që të shfrytëzojmë paqen aktuale në dobi të interesave të përbashkëta. Flasim në këtë moment për ekonomi. Brukseli parashikon një rritje ekonomike për këtë vit me rreth 0.8%. Sipas Komisionit Evropian, masat shtrënguese kanë dhënë rezultate në Greqi, ekonomia së cilës është përmirësuar ndjeshëm. Komisioni Europian ka bërë të ditur se prodhimi i brendshëm bruto i 18 vendeve me ekonominë më të fuqishme në Eurozonë do të rritet me 0.8% të vit. Komisioni Europian gjithashtu parashikon se në vitin 2015 do të ketë një rritje prej 1.1% dhe në vitin 2016 1.7%. Për Francën, ekonominë e dytë më të madhe të Eurozonës, rritja ekonomike për këtë vit do të jetë e ulët, ndërkohë që në vitin 2015 mendohet se do të arrijë në 1.5%. Inflacioni në zonën euro parashikohet të ndalet në 0.5% për këtë vit, 0.8% vitin ardhshëm dhe 1.5% për vitin 2016. Sipas Komisionit Evropian, masat shtrënguese kanë dhënë rezultat në Greqi, ekonomia së cilës ka pësuar rritje. Zëvendës presidenti i Bashkimit Evropian Jyrki Katajen tha se ekonomia dhe punësimi nuk po përmirësohen shumë shpejt. Ndërkohë që drejtori i përgjithshëm i Departamentit Ekonomisë Marko Buti shprehet se rënjët e problemeve të eurozonës janë nga kriza globale e kredive në vitin 2008. Niveli i borxheve të ekonomisë së tretë eurozonës ka kapur nivelet e rekord për 133% dhe vendi është duke marrë masat për uljen e borxhit. Mbetemi sërish në zhvillimet e arenës ndërkombëtare. Amerikanët shkojnë ditën e sotme në zgjedhje. Përmes tyre do të shikohet se kush do të kontrollojë Senatin amerikan, çka edhe do të tregojë dhe prirjet për zgjedhjet e vitit 2016. Shumë analistë në fakt parashikojnë një fitore të republikanëve, ndërkohë që populariteti i Barack Obamas është në nivelin e tij më të ulët me 40% pavarësisht arritjeve në ekonomi. Qytetarët amerikanë përmes votës do të zgjidhin anëtarët e Senatit dhe kjo do të tregojë prirjen e zgjedhjeve presidenciale për garën e vitit 2016. Republikanët që kanë kontroll mbi dhomën e përfaqësuesve i duan edhe 6 vende për të marrë Senatin, e nga ana tjetër, demokratët po luftojnë për qëndruar në krye, ndërkohë që mbështetja e Obamas është më e ulta që pas zgjedhjes së tij si president. Gara është rënguar në të paktën 10 shtete, duke përfshirë Karolinën e Veriut, Koloradon, Kansas dhe Alaskën. Sipas një sondazhi të kryer nga agjencia e lajmeve Reuters, 75% e të anketuarve besonin se administrata ka nevojë të rishqyrtojë disa nga çështjet më kryesore me të cilat përballet Amerika, kurse 64% mendonin se Obama duhet të zëvendësojë një pjesë të mirë të stafit të tij pas zgjedhjeve. Të vit fushata u përqendrua në konfliktet e jashtme, si Shteti Islamik, kriza në Lindjen e Mesme, si dhe virusi i vdekjeprurës Ebola.
Paqja në Ukrainë është në rrezik. Presidenti Petro Poroshenko ka deklaruar se do të takohet me shefat e sigurisë për harmonizimin që duhet bëjnë në planin aksional për krizën në Donetsk dhe Luhansk. Zgjedhjet në Ukrainën lindore të mbajtura nga separatistët prorusë kërcënojnë procesin e paqes. Kështu u shprehu presidenti i Ukrainës Petro Poroshenko teksa kryeson në një takim me shefat e sigurisë së lartë në Ukrainë. Poroshenko në një dalje publike propozoi shfuqizimin e ligjit që i garanton statusin special Donjetskut dhe Luhanskut si pjesë e marrëveshjes së paqes të arritur në Minsk të Bielorusisë me 5 shtator. Strimlinja ukraincëve do Evropskego Sojuzu vizначено. Ne i treguam banorëve të Donjetskut dhe Luhanskut ashtu si dhe gjithë botës se jemi të sinqertë në dëshirën tonë për të gjetur një zgjidhje përmes një procesi politik. Militantët e shkelmuan këtë mundësi. Poroshenko përsëriti edhe një herë se zgjidhjet nuk do të njihen nga Ukraina. Останніми днями сталося кілька важливих подій, приємних і не дуже, які так чи інакше. Banditët, terroristët mund ta quajnë veten si deputet. Kryeministra dhe ministra mund të quajnë veten dhe mbretër ose perandor, por për perëndimin SBA-n e Kievin do të jenë pushtues, kriminele militant. Ukraina nuk do të njohë të ashtu quajtur zgjedhje të 2 nëntorit. Aleksandr Zakarenko, me profesion elektricist u vetë shpall fitues në zgjedhjet e zhvilluara në 2 nëntor në Republikën Popullore të Donjetskut, ndërkohë që Igor Plotnitski u zgjodh kryetarin e të vetë shpallura në Republikën Luhanskut. Mirë, në këtë moment do të ndryshojmë krejtësisht tematikën e lajmit. Mira, besimtar Bektashin kanë kremtuar ditën e sotme, ditën e Hashures. Në këtë ditë begat, urimin e tij për gjithë besimtarët Bektashin e përcolli dhe kryetari i shoqatës së konsujve të nderit në Shqipëri, zoti Ylli Ndroqi. Mira, besimtar Bektashin kanë kremtuar të martën ditën e Hashures, e cila konsiderohet si dita e martirizimit të Imam Hyseinit, i cili u rrethua në shkretëtirën e Qerbelas 1400 vite më parë dhe u vra së bashku me një numër të madh besimtarësh të tjerë për të shpëtuar fjalën e vërtetë të Zotit dhe Islamin. Besimtarët Bektashin tregojnë se kjo ditë është shenjë shumë e rëndësishme dhe urojnë vetëm paqe dhe begati për të gjithë. E dashurisë për gjithë njerëzimin edhe për sigurisht për fen. Dashuria është një ushqim simbol që kujton, domethënë pas hidhrimit të vrasë masakrës që është bërë. Ashuria është ditë Imam Aliut. Hetimin e Ashures pa ja për Imamin. Atë që por një nga besimtarët bektashiane rrofen se si ajo e gatuan Ashuren. E marrim grurin, e fusim në ujë, për shembull një ditë përpara që zbutet. E shtypim, grur, misër, rushta, tarra, edhe zim, mirë. Pastaj marrim pak një seshte që e piksim, edhe i hudhim këto produktet, rushin e that, që merat të ngjyrën, edhe është një diçka që është që përkujtohet kjo festa madhe. Në këtë ditë të begat, urimin e tij për të gjithë besimtarët Bektashin, përcolli dhe kryetari i shoqatës së konsujve të nderit në Shqipëri, zoti Ylli Ndroqi. Festa Ashures vjen pas 10 ditësh agjërimit të gjatë, gjatë të cilave përkujtohet sakrifica e besimtarëve Bektashin. Djali Victoria dhe David Beckham duket se po ecën në rrugën e prindërve, ndonse vetëm në moshën 12 vjeçare. Së fundmi ai është kthyer në personazhin kryesor në videon e publikuar nga shtëpia e modës Burberry. Romeo Beckham është hylli më i ri në fushën e modës. Vetëm 12 vjeç Romeo ishte personazhi kryesor në videon e publikuar nga shtëpia e modës Burberry për festat e fundvitit. Djali Victoria dhe David Beckham, shfaqjet i mrekullueshëm në një kostum të zi me shallin tradicional të Burberryt, hedhur mbi shpatulla. 12-vjeçari luan rolin e Kupidit në teatrin e Londrës, ku i jep dhuratën e dashurisë çiftit të ri, luajtur nga modelja Anna Dodds dhe kërcimtar Anders Hyrd. Romeo zgjodh për herë të dytë nga drejtori ekzekutiv i shtëpisë britanike të modës, Christopher Bailey. Romeo, edhe pse 12 vjeç, ka charm, stil dhe një energji të paparë. Jam shumë entuziazë dhe komod kur punoj me të, shprehet Bailey. Hey,
Romeo duke se do të ndjek hapat e saatit në fushën e modelimit. Muzika e filmit të shkruar dhe regjistruar nga muzikanti britanik Ed Harkert. Dhe me këtë material ne kemi mbritur kështu në fund të edicionit qendror të lajmeve, ndërkohë ju bëjmë dije se me njëherë pas siglës përmbyllse i ftuar në intervistën e mbrëmjes të gazetares Klara Dervishi, do të jetë Suzana Guxholli, ekspert e ekonomia. Të tjera zhvillime korale nga vendi rajoni e bota, do të mund t'i gjeni në faqen tonë zyrtare në internet, channelvizuan.al. Faleminderit për vëmendjen. Natën e mirë.